Modernizimi 120 km hekurudh në aksin Vorhani-Hotit, e cila do të përshkohet për vetëm 2 orë, do të jetë objekt i huasën nënshkruar mes qeverisë shqiptare dhe Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Në relacionin që shoqëron marrëveshjen e depozituar në kuvend, bëhet me dije se financimi ka vlerën e 98.75 milion euro dhe i gjithë projekti përfundon në dhjetor 2030. Përveç rikthimit në funksion të linjes me një binar dhe tërësisht elektrike, projekti synon dhe ndërtimin e 12 stacion dhe hekurudhor, ndërtimin e një tuneli me gjatësi 320 metër dhe ndërtimin e 12 turave. Me ndërtimin e kësaj linje hekurudhore, pritet një fluks udhëtarësh prej 2 milionë 300.000 dhe një volum mallrash prej 900.000 tonësh. Linja hekurudhore do të përdoret si për pasagjerë dhe për mallra dhe do të lidhet me malin e zi nëpërmjet stacionit të përbashkët hekurudhor të Tuzit për të vjuar më tej drejt Podgoricës dhe për të lidhur me një rrjet hekurudhor ndërkombëtar që përfshin Beogradin, Zagrebin, Ljubljanën dhe Budapestin. Ky investim pritet të jap një shtys në zhvillimin e mëtejshëm të ekonomisë së vendit.